fa? Un professore in Camarit, dentro lui. Un mutiam fem vede mi gjatë vogël, që është original, kretë rasisht, e kanë pa italian të u lujtë futbol. Edhe kanë arrit me fanë specialistët në Italia. Oh, Shqipnia e vogël e paska një mazzola. Me fjallë mazzola e kanë shumë të talisë. Me pojlë për San Roman, me arë, historie e gjatë, për mu a kënë nivellit Europian, e tecë a kënë Shqipnia në atë kohë, për ishim kënë të hapën, kë, me 5-6 shok tjerë, Laznis, dhe pa tjetër në Tiranë, me panëve panë, me. Këta ishin lujtë në klubet më të mirë të Europës. Që e ko bëtë topi, dharë? Topin, e ka qitë në asistencë. I pas harë me qërdi.